Jemi kthyer në studio që të flasim për LDK-n dhe për atë që ndodhi të shtunën në kuvend, ku Lumir Abdigjiku ka arritur të ketë votbesimin për të vazhduar tutje si kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Vetëm pak më parë ka pasur një reagim nga Abdigjiku dhe më pas do t'i prezantoj edhe të ftuarit që do t'i kem në debat për ditën e sotme. Në jetë duhet pasur vullnet e durim. Të mirat vijnë pastaj. Ju faleminderit për demokracinë maksimale, për besimin e ri e të pastër dhe për një fillim të ri, shumë më të ndryshëm. Ecim bashkë tutje, ka shkruar Abdigjiku. Dhe me ne sot janë dyshja e njohur tashmë në këto debate, është Regja dhe Smakiqi, që i kemi drejt për drejt, të cilëve ju dëshiroj mirëseardhje. Mirëseardhje dhe faleminderit që jeni edhe sot me ne. Përshëndetje gjithashtu. Do të japim diasporës për parësi si gjithmonë. Regjaj, kemi folur shumë bashkë madje edhe me jua para kuvendit dhe kuvendi ishte të shtunë. Abdigjiku vazhdon të jetë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. E pritur? Po e pritur se e ka kontrollin parti për momentin, mirë po nëse 45% i kanë dalë kundër, atëherë do të thotë se nuk ka kurrë as legalitet, as legitimitet. Do të thotë se nga i 13% që ka dalë në zgjedhje tjera do të jetë diku 7-8%. Me Abdigjiku nuk ka asnjë përparim LDK-ja, nuk ka të ardhme LDK-ja, ajo ka kap këtë parti, po mbahet për të. Ajo është dashur me shku dhe në mas zgjedhjeve të nënë shkurtit, sepse LDK-ja nuk është parti e cila lufton për vendin e tretë, apo mbetet e treta, apo vendi i tretë llogaritet si rezultat. Nuk e kuptoj unë Abdigjikun, ai vetë ka vënë këtë standard dhe kanë largu Isa Mustafën për dështim me 13%, ndërsa në rastin e parë kur vetë dështon në 13% ai shkon tojën lojna. Unë sa dias me statut LDK-s nuk është e parapame që të ketë votbesim këtë mënyrë që që ka organizuar ai. Ai doli duket me 29 dhjetor, tha se do shkoj të shtëpia, do të luaj me vajza, se janë mërzit për të. Mirë po në anën tjetër i lëshoj militantët e tij, ata varësit e tij në tona antë për studio, duke vrapuar, duke thënë se Lumiri është i pazaventshëm si në kohën e Titës edhe Enver Hoxhës. Kjo është dëm i madh për LDK-n dhe në Abdigjikun LDK nuk ka ngritje. Tash do të jetë një luftë atje brendshme, do të luftojë gjithë ata që e kanë kundërshtuar. Abdigjiku po sillet si Albin Kurti, por me një parti shumë të vogël. E Kosova është shumë e vogël për dy Albin Kurta, nuk ka hapësirë. Semi shtet i vogël me 1.500.000 banor, do të jetë shumë dëm i madh. Ai ka dëmtuar Kosovën edhe ashtu gjatë, sidomos prej nën shkurtit deri në 28 dhjetor, kur nuk u përcaktua se as me opozit, as me qeveri, ishte pa kuptim të loja ati një liderin një partije politike, dhe ajo Abdigjiku është drejt për drejt. Nëse s'ka punu me vedia, tërpa vedia ka rritë vetëvendosen në 10% dhe ka pru shtetin e Kosovës në rrezik edhe në vitet e ardhshme. Le të marrim një reagim edhe nga Smakiqi që është me ne dhe më pas bëjmë pyetje të tjera, sepse thatë shumë për të cilat gjëra mund bëjmë parashtrojmë pyetje. Smakiqi, për atë që ndodhi të shtunën në kuvend, një koment. Po ishte nuk ishte një kuvend pune, ishte një kuvend i kurdisur, nuk ju mundësua demokracia e brendshme që LDK-ja ka pas me të kalumen dhe është e tmeshme dhe pas shumë një përvojë të gjatë dhe përfshirë këtu edhe kur ishte Ibrahim Rugova, të dalësh me një thënie të Ibrahim Rugova që ju ka referu lëvizjet kombëtare për botë servicë, pra durim, asë që thuhet aty që do të bëhet mirë, do të kesh vullnet e durim, por nuk i referohet pajtuar plotësisht me këtë konstatimin që është një kopjem i Albin Kurtit për arsye se ai sulmoi mediat, sulmoi opinionistët dhe ndërkohë e kurdisi kuvendin dhe pyetjen apo flet votimin se a jeni për me shku, a jeni për mos me shku, pra kjo nuk është demokratike. Demokratike do të ishte sikur që ai pas fjalimit e tij ta shinim debatin e brendshëm të gjithë në mediat, edhe qytetarët e Kosovës ta shohim sa demokratike është LDK-ja brenda dhe gjithashtu plotësimin e agjendës apo rregullimin e agjendës edhe nga anëtarët e kuvendit pune, sepse ata janë të barabartë. Pra në një kuvend pune që është organi më i lartë, më i zgjeruar i një subjekti politik, të gjithë anëtarët kanë të drejtë të bëjnë propozime për agjendën, të kanë të drejtë ta kundërshtojnë dhe flet votimin me po apo ju, a jeni për me shku Abdigjiku apo sini, do të kishte ndoshta ide tjera të bëjë ndryshe votimin, ndryshe të bëjë pyetja, por për fond mund të themi që ai kuvend pune e votoi dështimin e dyfisht
në zgjedhjet të përgjithshme të një kryetari i cili edhe e ka marrë në 12% Liga Demokratike e Kosovës, edhe e ka rikthyer në 12%, është një nonsens dhe tashmë të gjithë kanë kuptuar që Liga Demokratike është duke u vardisur lëvizjet vetëvendosje për të hyrë në një koalicion të mundshëm e për cilin mendoj që do të jetë akti final e shurjes së Ligës Demokratike të Kosovës dhe shndrimit të saj në një listë guxa tjetër brenda vetëvendosjes. Le të flasim për diçka, sepse po është që nga të dyja palët, jeni shumë kundër që Abdi Xhiku vazhdoj të jetë kryetar, por gjithsesi ky është fakt tashmë dhe duhet të ndalim. Si jena kundër? Po nuk është në të duhurin tashmë, po, në rregull, po e qartë. Po le të flasim për këtë fakt. Ajo është realisht, vazhdon të jetë kryetar tashmë i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Prapë dhe ndërkohë pati një reagim nga ana e tij ku ai foli për një fillim të ri. Dhe dua të flasim mbi këtë fakt. Do të thotë, cili mund të jetë fillimi i ri dhe si mund ta ndryshoj dhe ta forcoj LDK-n Lumir Abdi Xhiku tash e tutje. Rexhaj. Në asnjë variant ai nuk e forcon LDK-n. Në asnjë mënyrë, s'ka një mënyrë që Abdi Xhiku mund ta forcojë LDK-n? Po si mund ta forcojë LDK-n kur 50% ashtu ai ka kundër. Nuk e kanë votuar. Unë më kujtohet shumë mirë se unë jam pak më i vjetër në moshë se ju tjerë. Margaret Thatcher ka qenë një ndër liderët më të mëdha të Evropës në politikë. 42% nuk e ka pas përkrahje në parti. Domethënë 58% e kanë përkrah, 42% nuk e kanë përkrah dhe ka dhënë ndërheqje. Vot besimi nuk shprehet me 1%, 49 me 51. Ajo nuk funksionon. Prandaj Abdi Xhiku vetë ka vendosur këtë kurs, vetë ka vendosur këtë standard. Si mund të dalë tash ai Isa Mustafës përpara? I ka kërkuar ndërheqje se i ka pas 13% me fajin Abdi Xhikut. Se vjose Abdi Xhiku kanë pru LDK-n 13%, jo Isa Mustafa ata që kanë mbet. E kanë ullë partinë ata që kanë shku, jo ata që kanë mbet në parti. Si tash në rastin në këtë rast, kjo 13% që kjo mbrojti LDK-n, po të kishte kalu dhe kjo 13% në ndonjë parti tjetër, prandaj kjo shumë mirë e ka vrejt zoti Smakiqi. Këto fjalë të Rugovës për durim, për rezistencë, për një të ardhme na ndrejtuar neve si popull. Edhe atëherë kanë qenë, ndoshta edhe atëherë unë i kom marrë, se unë i kom jetu në atë kohë. Unë i kom majtë armët në brez, unë kom qenë për njëjtën kohë, edhe për rezistencë pasive, po edhe njëherit kom qenë edhe për, jo për luftë, se s'kemi pas forcë, po kom qenë për rezistencë aktive, që dëvritën politë që terrorizojnë popullin, dëvritën bashkëpunëtorë të Serbisë, ato e kemi bona, nuk kemi qenë, krejt, hajtë durim, ajo s'ka funksionu. Dërsa sot mas 35 viteve të bëj ftesë popullit për durim, sepse një parti është ka bjen, unë jam 100%, bajëm një për fjale, unë jam 100% i sigur se në zgjedhjet tjera, LDK-ja do të bje në një numër një shifror, 7-8%, me Abdi Xhikun. E çka do të bëjmë dikur, do të hupën edhe 2 vite, 4 vite, dhe prapë Abdi Xhiku me siguri do të shkoj në votë besim ku kjo Lushaku e këta, ku i shkëm këta kalamajt e ri që kanë ardhur LDK, ku ta di unë, do sjellen në për listat LDK-s me vite si ajo Nikçi, ku ta di unë, tash dalin bëjnë foto me te për krahin, lideri ynë. Kjo ma kërkujton kohën e Enver Hoxhës e Titës, ku lideri ka qenë i Pazamen Shushen. Kjo nuk funksionon në një shtet demokratik, as ma pak në një parti e cila nëse rrinë në pozitë edhe 4 vite, edhe vetë për nga natyra dikush kanë duke i hub peshen. Pra, LDK-ja nuk ka as durim, as tarme me Abdi Xhikun, kjo është definitivisht, është të dëshmuar, në kam thonë me 10 shkurt, kanë dalë fjalët e mia se do të bie edhe më shumë, ka qenë momenti me 10 shkurt me shku Abdi Xhiku. Jo se dikush do ta ngritte, por rotacioni sjell sukses, është kulturë në vendet demokratike. Ai që i humbë zgjedhjet shkon. Shqyqane ju Gjermanin, Francën, se cilin shtet demokratik. Ai që bjen qeveria që bjen pe i pushtetit, në zgjedhje lideri shkon automatikisht, nuk kërkon rast dytë, nuk kërkon rast tretë, ku ta di unë çfarë po kërkon. Smakiqi, a jeni kaq pesimist që në fakt nuk ka asnjë mënyrë dhe asnjë rrugë që realisht mund të bëjë një ndryshim dhe të ketë një fillim të ri për LDK-n për të cilin po flet edhe Abdi Xhiku tani? Po, për arsye se sa po shohim ne, tash po shihet një vardisje LDK-s për të hyrë në një koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Po ka një mënyrë për të arritur LDK-n, dhe ajo mënyra është sikur Abdi Xhiku ta detyroj Albin Kurtin të mos jetë kryeminist i Republikës të Kosovës dhe të bëhet kryeminist dikush nga LDK, apo
ta marrë presidencën LDK-ja por jo Vjosa Osmani, apo dhe kryetarin e kuvendit dhe gjysmën e ministrive të merr LDK-ja, ndoshta do të ketë një shpresë për ta parë elektorat, sepse elektorati i LDK-s ka shkuar në lëvizjen vetëvendosje dhe një orientim shumë i gabueshëm i Lidhjes Demokratike është që e shtem ma opozit PDK-n, e cila në koalicion me PDK, kur LDK nuk ishte rënë në 23%. Ndërkohë, është e habitshme ky sindromi i Stockholmit që don viktima atë që e i shkakton humbje, pra njerëzit e LDK-s e duan vetëvendosjen, e vetëvendosja përmes listës Guxha edhe përmes koalicionit me LDK e ka zvoglu LDK, ndërkohë e ka rrit veten në 50%. Prandaj LDK i duhet një leadership e cila do ta orientonte në opozitë bërje të vërtet, por po ka një rrugë. Nëse Albin Kurtin e detyron të mos bëhet kryeminist, edhe e ndron emrin, pra mund të kemi shpresë për lidhjen e LDK-s. Dhe a mund ta bëj këtë Abdi Xhiku? Po Albini ka thotë të qenë ministri ime, është si varës të tij dhe sindromi apo qasja e Lumirit ndaj media apo opinionistëve, njerëzve që komentojnë zhvillimet politike është e njëjtë si Albin Kurti, pra LDK-ja është shndruar në një kupje të lëvizjes vetëvendosje kundër mediave, kundër gjykatave, ndoshta kanë nis me shojt tash edhe prokurorët e tjerë. Po më le përshtypje që ky krahasimi që po e bëni të Lumir Abdi Xhikut me Albin Kurtin dhe me vetëvendosjen nuk ka qenë më herët. Kështu që ku është piknisja e këtij krahasimi që ju e keni parë këtë? Rezaj. Po, okay, cili do? Jo, po do më përgjigj, se më thash. Jo, është edhe nga shumë të tjerë, kështu që po. Më falë, zotin Rezaj, e pova në fjalimin e Lumirit në kuvend punës se ke fjalim tërësisht antidemokratik dhe e la fjalimin e vetë publik, tjerëve ja mbylli i heki mediat nga kuvendi punës, po është një diktaturë e Lidhjes Demokratike në udhëheqjen e Abdi Xhikut, dhe ai në fjalimin e tij tha nuk duhet të ndëgjojmë, tha prallazhit apo pallavrazhit në media, pra i shohit analistat, gazetarët, ata që shprehin opinionin publike për Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse ne si qytetarë të Kosovës dëshirojmë të kemi parti politike të shëndetshme, leadership të suksesshëm, sepse na që këtu po jetojmë dhe nuk dëshirojmë që të vijen në një mentalitet të Kosovës. Apo bën këto vlerësime pak si herë, do të thotë që t'i jepet kohë pak Abdi Xhikut, se mbase edhe mund ta bëj këtë ndryshimin në LDK. Nuk ka ndodhur Isa Mustafa të shojë opinionistët apo analistët. As Ibrahim Rugova, as Fatmir Sejdiu, as kush në LDK nuk ka qenë kundër mediave. Ndërsa Abdi Xhiku e kopjon Kurtin kundër analistëve dhe mua dhe rjetët që po folëm ka thonë ju foli katë LDK-ja vendos për vete. Po na zotëri, po ja po mendime të përgjithshme të interesit publik, se fundi partitë politike nuk janë prona private të askujt. Po, atëre, dua ta ngrej pak diskutimin mbi një çështje dhe mbi diçka që është në javën e kaluar në këtë studio, sepse veç debateve që kemi pas me ju, kemi pas edhe aktorë të LDK-s që në periudha të ndryshme kanë pasur jashtëzakonisht shumë kontribut. Ishte në fakt Besa Gaxheri që në një moment javën e kaluar tha që në LDK hezitoi ta thotë, domethënë që ka mos pajtime realisht, sepse pyetja ishte që nga ato që i dëgjon edhe që ka arritur ti kuptoj a ka mos pajtime brenda LDK-s, cila është atmosfera. Kjo ishte pyetja. Ndërkohë kishim Adem Saliaj të pramten, i cili tha që një nga problematikat e LDK-s është që nuk ka rrugovizum. Madje kishte edhe një status të gjatë dhe LDK-ja nuk funksionon pa rrugovizum. Dua pak të na komentoni këto deklarata. Rezaj. Në një të dytë edhe Adem Saliajin edhe Besa Gaxherin. Adem Saliaj është politikan i botës sot, i cili do të kthehet atje me rishkru historinë, me shoh Hashim Thaçin ku ta di unë këta luftë, sa i vetë se ka marrë mendja mu kysh luftë. Dhe kjo është kthejmë mrapa për 25-30 vite, kjo nuk bjen kur gjo. Ndërsa Besa Gaxheri mire ka thonë, është të vërtet se ka mos pajtimet më dha, na këto po i shohim. Jo, po Rezaj, për qenë konkret, sepse në base u keq kuptua, zona Gaxheri nuk e ka pohuar këtë që ka mos pajtimet të më dha brenda. Do të thotë nuk e ka pohuar këtë. Po dhe shta aty me dalë. Unë tash për fat keq që mbaj mend gjitha, unë e di se Besa Gaxheri kur do partia ka shku me Dacin, do me thonë veç ka dalë një herë për LDK-s, po Isa Mustafa ishte shumë unifikues në atë kohë dhe i ktheu prapë mrapa, i pranojnë partiu, dha pushtet, ju dha mundësi me hine për lista,
gjë e cila nuk do të ndodhë tani. Kundërshtarët e Abdixhikut tash ku vende, na nuk e dim bash sigurt kush janë, sepse ai e mbylli, siç tha zoti Smakiçi, e mbylli kuvendin, e dha fjalimin e vet absolutisht njëjtë si në kohën e Enver Hoxhës së Titos. Ata i mbanin fjalimet e publikisht vetat, ma pastaj i mbyllnin dyert dhe aty eliminoheshin njerëz, nuk dihej vetëm historia mas 20-25 viteve merrte vesh se çka ka ndodhur në për ato mbledhjet mbyllura. Na nuk e dim pse u mbyll, pse nuk u la mund dëgju dhe opsione tjera. Dhe kjo vetë rezultati, për them edhe njëherë, përbes 45% që duhet merret si 70% kundër Abdixhikut, se do të thonë tonat kontroll që ka në parti, gjithë ata njerëz që i ka zgjedh ai vetë me sipas dëshirës vet, në zgjedhje tjera, ai nëse po unë jam i sigurt se do të ketë përçamje në LDK. Nëse jo formimi i dy partive, do të ketë fraksione. Do të legjitimohen fraksione se kurrën e kurrës Abdullah Hoti, kurrën e kurrës Zonja Bajrami dhe disa tjerë që janë aty mrena, mos t'i përmendim emra se më shkaktu probleme, ata nuk do të pranojnë që të hinë në qeveri me Albin Kurtin, as që ta votojnë Vjosa Osmanin. Kjo është një gjatë që o pa para 4-5 viteve, pas është shumë e damshme për LDK-n. Pse ta përsërisim prapat njëjtin veprimit cili ka tregu më sukseset më dha, pse ta përsërisin edhe një herë. Avokat, një koment edhe për to deklaratat që janë dhënë gjatë këtyre ditëve në këtë studio. Po, pajtuar plotësisht domthon demokracia thuaj se ka vdekur në demokratike të Kosovës, edhe pse ke votimi fshet, edhe ajo që po thotë zoti Rexha është shumë e logjikshme edhe kur 45% edhe me këtë diktaturë, duke eliminuar media, duke eliminuar debatin për brenda. Jo që ka përçame, po, kë 45% që ka votu kundër Abdixhikut janë të kthjellur se s'ka duhet jetë rruga e LDK-s. Ndërkohë, kë 51% që mendoj unë është ka qenë imponuar, s'ka qenë demokratik dhe e kanë votu dështimin, por kjo është sikur në një kur e drejtoni automjetin, shkaktoni aksident, gjysma pasagerëve lënduan në autobus dhe ju i thoni shoferit vazhdo se mirë e ki. Prandaj këtë gabim e bëri LDK-ja. Pra e votoi aksidentin apo dështimin të cilin ja shkaktoi shoferi apo drejtuesi i tyre që quhet Abdixhiku. Pra, edhe pajtohem që sa kemi po inshallah nuk ndodhet që të dorëzohen Abdullah Hoti, Hikmet Bajrami dhe shumë deputet brenda që janë kundër lëvizjes, sepse Lidhja Demokratike kundër lëvizjes vetëvendosje rritet. Dhe Lidhja Demokratike pa tericë vetëvendosjes shndrohet me guxza, shumë e thjeshtë. Po mirë, çka mund të bëjnë të pakënaqur në LDK tashmë në këtë periudhë? Ju bët parashikimet tuaja pak a shumë se çka mund të bëjë Lumir Abdixhiku, po të tjerë që janë brenda LDK-s, çka mund të bëjnë? Lumir Abdixhiku nëse arrin mos me lë kryeministri Albin Kurtin që është me keqje më e madhe e Kosovës, atëherë Abdixhiku e fiton zemrën e elektoratit të LDK-s përfshirë të Hikmet Bajramit edhe të Abdullah Hotit. Nëse arrin me bloku mos me pas kontroll Albin Kurti përmes Vjosa Osmanit në presidencë dhe të mos e bëj kostumën anti-amerikane, pra të jetë të tja pamundëse lëvizjes vetëvendosje që Albin Kurti të kryeministër, ka shpresë për ta rikthyer edhe ata të pakënaqur. Po, Rexha, çka mund të bëjnë të pakënaqur brenda LDK-s tash? Po, të pakënaqur brenda LDK-s, të votuesit e LDK-s janë shumicë. Ai mundët në ato forume, në ato që i ka emëru vetë, që i ka zgjedh vetë, mundët me manipulu me to. Mirë po ata do të vazhdojnë se është ngritë autoriteti. E keni pa për shembull gjithë ata të pakënaqërit në listën zgjedhore të LDK-s kanë shku më lart, kanë marrë më shumë vota dhe në radhitje janë më lart se sa ata që kanë bërë opozit Albin Kurtit janë rritë. Po, ata që kanë kundërshtu Albin Kurtin, ata që kanë përfasu LDK-n dhe i kanë kundërshtu këto hajni politikat këqija, veprimet këqija të Albin Kurtit, ata kanë pësu rritje, do të thonë antarët e LDK-s, votuesit në Kosovë, janë të interesuar për parti që i votojnë ata që kundërshojnë Kurtin. Se ju që jetoni në Kosovë shihni se qeverinë e Albin Kurtit. Na nuk du t'i marrim zgjedhjet rezultati i zgjedhjeve në 28 dhjetor. Nuk e tregon gjendjen e qeverisjes në Kosovë.
Këtu është ndërhy me blerje të votave, është ndërhy me datë të zgjedhjeve ku ju mundësua që një pjesë e madhe rreth 200.000 votues të vinë edhe për pushim edhe ta votojnë Albin Kurti, një pjesë e cila është më e pa shkolluar, që jeton kushte më të vështira në Kosovë, që ka një farë urrëtie për pavarësinë e Kosovës, për zhvillimin e Kosovës dhe duan një hakmarrje kundra si thonë këta këtë qeverisjes 20 vjeçare, ku ta di, une atë gjithë mrena këtyre 20 viteve, 25 viteve, kanë ble shtëpijat mëdha, kanë ble toka, janë pasëru, vinë Kosovë, edhe çfarë patriotave janë këta, udhtojnë përmes Serbisë, kthehen përmes Serbisë, edhe thonë e votuam Albin Kurtin sepse pe lufton Serbinë. A do t'i lente Serbia 200.000 njerëz që të marshojnë për territor të sajna edhe të votojnë një njeri që nuk i përkraj interesat e Serbisë. Kjo është e pamundur. Ata do të mbështeshin kufit me sigurinë në të gjitha anë nëse vota do shkonte për opozitën, nëse do t'i kishin këto informata, por ata e dinë se janë votuesit e Albin Kurtit dhe ja u kanë qelë rrugën, se kanë prek asnjë njeri i gjallë gjatë pushimeve që ka udhëtuar në për Serbi, nuk është ndalu as një sekond prej kërkujna. Përkundraz janë mbështet me mrrim më shpejt me kohë. Ndërkohë, çka po aludoni me këtë që nuk janë ndaluar asnjë? Po nëse do kishin informata Serbia, ne kemi ditë se kjo pjesë që vjen, për çka luftoi Albin Kurti që ti vjen zgjedhjet me 28 dhjetor? Nuk ka, kur hinin ju në histori të zgjedhjeve në Evropë, kurrën e kurrës, nuk ka zgjedhje të cilat janë mbajt mes Kërshëndellave dhe Vitit të Ri. Ajo është koha kur njerëz shkojnë pushime. Ju e dini vetë se ne kemi ardhur pushime atje, ndërsa një pjesë rreth 200.000 kemi ardhur, më shumë 400.000 sa kemi ardhur në pushime në Kosovë, nuk e di saktë, mirë po 70.000 në njëjtën kohë, edhe ju që jetoni atje keni shku për jashta, mi vizitu familjarët, mi vizitu fëmijë, mi vizitu vllazit, motrat, sa kohë kur njerëzit lëvizin. Albin Kurti me vjosin se po prekni një temë shumë të ndihshme, nëse mund të jeni pak më konkret, se nuk dua të aludoj unë. Çka konkretisht është ajo që po aludoni, kur thoni që nuk janë prekur dhe nuk janë ndaluar mërgjimtarët që kanë ardhur në Kosovë në periudhën e zgjedhjeve kur ishte? Pa ta ditë, në Serbia ka informata, ne kemi pas gjithë informata, Kurti ka pas informata, Vjosa ka pas informata se me ardhjen e qëtyne njerëzve, për krahasve të Albin Kurtit, që të mashtrohen shumë lehtë, cilë suksese e shohim se Albin Kurti gjaja pas ka sliru veriun, pas ka bo ku me di qka atje, dhe interesi, qka është arrit në veri? Në veri është arrit mu forcu lista sërbe, ata njerë që i ka caktu me 1%, 2% vota, nuk janë ma atje, kur e keni pa juve të lënshanin e misione, mas zgjedhjeve lokale. Kurraj nuk del ma me shit si ka u bëj me thonë atje e shlirum këta, e bëm këta, e bukurit këta. Sa e din se është arë vetëm Zavenc, nëse mbetet aty, do t'jesë në Zavenci një Serbi, se nuk është pozite ati që ta u thejsh policinë në veri. Veri ka pas vetëm dështime, për këto dështime arriti Albin Kurti që t'ja ushes mërgjimtarve të pa informuar gjysa analfabet si fitore, edhe ata tash na imshelin e mesyt. Kemi shliru veriun, ata se din se Kosova është shliru me 12 qershor vitit 1999, e jo gjatë periudhës të Albin Kurti. Albin Kurti për gjitha dështimet që i ka pas në ekonomi, gjitha dështimet në asnjë njohje, ku ta diu s'ka asnjë investim plus vetëm 2 ura aty në Ibër që s'kan kur farrolis, aty ura ka mjakt, janë 2-13 ura, edhe një urë një staradan ku s'kalojnë as shtas nuk shkojnë kullos apo janës në tjetrën anë. Kur farën funksioni, a i shetë si promovim, si suksese, atë ne ja u shetë veriu, dhe këtyne mërgjimtarve, se njerëzën në Kosovë nuk mundet, ju jeni të i pagu fakturat. Ju është rritë çmimi, mua s'më është rritë çmimi rrymës, unë vazhdoj t'i paguj edhe ashtu si çdo vit 400 franga në vit, jo në muj. 400 franga në vit unë i paguj për energji elektrike. Vëni në pa edhe njerë rëndësinë e diasporës në rezultatin e zgjedhjeve që kanë me 28 dhjetor. Kjo është ajo që po thoni, apo jo? Që tash diaspora, unë po flas për përkras se... Smaki që s'kem haru, pas pak thejnë atë të një pyetje të fundit. Unë po flas për ata që i ke mashtruar, Albin. Se diaspora është shumë e madhe, ne jemi rreth 1 milion. Nëse i ka mashtruar 170.000, dhe më thonë i ka mashtru 117%. Mirë po, jam i sigurt 100% se po të votonin vetëm vendasit. Albin Kurti asnjë vot ma shumë se 35% nuk do t'i merrte pa diasporën. Për çka luftoja i krejt kohën për marrë zgjedhjet me 28 dhjetor? Për çka ja mundsoj Vjosa Osmani marrë me kjo datë? Po them, nuk hinin historitë e Evropës.
prej kur ka demokraci, nuk ka kur zgjedhje mes Kërshëndellave dhe Vitit Ri. Ajo është koha kur njerëz kanë nevojë për pushim, jo për me vraput e kutitë e votimit. E qartë. Dhe Smakiqi për fund, sepse shpesh e keni thënë që tashmë për LDK një test është edhe çështja e presidentes dhe kur është fjalë sidomos Vjosa Osmani. Çka do ndodh me këtë nëse mund bëni një parashikim? Se se tash na që flasëm publik, na edhe bazohem pak se çka flasin njerëz që kanë ndikim në një parti politike. Pra, po ta shikojmë deklarimin e Euk Ibrahim Rrugovës, I cili tashmë është deputet, ai me një farë mënyrë dha përkrajen për Vjosa Osmani. Pra thash një rrugoviste që I bie që nuk e pengon të jetë edhe instrumenti Albin Kurtit, edhe të jetë rrugoviste. Pra ka një me të vërtet ka një hipokrisi brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po them, në qoftë se arrin Vjosa Osmani të rizgjehet presidente me votën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk e detyron lëvizjen vetë vendosje ta nrejë emrin e kryeministit, që është Albin Kurti, atë Lidhja Demokratike e Kosovës është një guxë 2.0, si quhet. Okej. Do të jemi këtu për të parë se cili jeni me parashikime me afër, do të kemi debatet e tjera natyrisht. Rexhaj dhe mundsi vetëm edhe një sqarim të vogël. Po. Tëre, për presidentën unë si pesho logjikën e Albin Kurtit, ai nuk do të vrapoj me siguru votat për Vjosën. Ai do të leket punë çështje ndërgjegje të Vjosës. Nëse do na jam I siguru votat, ai ka votat për qeveri, ai ka 65 vota kur don, tash mas certifikimit e formon qeverinë dhe fillon me punë me 4 apo 5. Në qoftë ja vetë të kam një ndërhyrje. Në qoftë se lista serbe e çon çështjen e gjykatë kushtetuese apo nuk I votohet nën kryetare, siç është kemi gjykimin e fundit të 4 me radhë, atëherë gjykata kushtetuese mund të nxjerrë një mos përkohshme për ta ndërprerë konstituimin e kuvendit. Pra do të kemi një listë e re kushtetuese. Ato janë më varet çka I konvenon tash Albin Kurtit. Ai konvenon me KQZ-ja në urdhat e Albin Kurtit nuk I ka shpallë rezultatet përfundimtare për listën serbe. Dhe na presim që PZA-ja t'ja aprovojë ankesën listës serbe, sepse është nonsens, është kundër kushtetutës të mos ia shpallë zgjedhjet një subjekti politik që ka marrë pjesë në zgjedhje, dhe në qoftë se pastaj në seancën konstituive nuk votohet nën kryetarit nga propozuar nga lista serbe, sepse këtu e kemi gjykimin detyrues, atë lista serbe mund ta do ta çojë në gjykatë kushtetuese për të nxjerrë një mos përkohshme, nuk do kemi institucione. Pra që aty deshta me dalune. Tash unë po them se nëse këto hapa tash më varet çka I konvenojnë Albin Kurtit. Pa numrat për qeveri, ka qeveri nuk do të qalshoj as kujna. Ndërsa për president mundet më asiguru secillit kush I ka numrat, ata 57 votues të vet edhe 8 të pakicave do të thonë 65. Vjosa dhe këta tjerë, unë nësa kam informatat mira, unë e di se Vjosa është I thirrë njerëz të këta deputet të partive të ndryshme, të cilë ja merr mendja se japin votën, ai ka fillu veç me fushat, cilën keni pa që kanë fillu me dalë pamje që ku ta di unë spote me Vjosa Osmanin, për momentin për u dhejsh burri I saj, pi bën ato. Për ndryshe, me që jeni këtu, po lexoj diçka që tashmë është në Ekspres, dhe më thë KQZ shpallej rezultate përfundimtare pa listën serbe, OSB të respektohen standardet, po I monitorojmë zhvillimet. OSB është njoftuar se lista serbe ka parashitur ankesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe po pret përgjigje për këtë vendim të KQZ-s. Tash Albini me këto hapa se na dihet se me listën serbe I ka lojna, se lista serbe është gjithmonë për fat keq është nanën e drejtë në raport me Albin Kurtin. Ata gjithmonë I pranojnë institucionet tona, ankohen te institucionet tona, gjithmonë I fitojnë rastet kundër Albin Kurtit, e kundërt Albin Kurti nuk shkon te prokurori, nuk I pranon vendimet e gjykatës, e keni pas se çka tha Dimal Basha. Gjykata kushtetuese ka shkel kushtetutën. Tash më rëmend deku kemi mri. I ka evidentu problematikat edhe të gjykatës kushtetuese. Mirë, me këto parashikimet tuaja, domethënë ju po flisni realisht edhe për krizat e reja që mund edhe të keni, gjithsesi do të jemi pra bashkë për të parë zhvillimet. Faleminderit për sot. Përshëndetje, gjithë mirë.